Ish deputetët kritik me Lulzim Bashën do të bojkotojnë kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. I vetmi që ka qasje të ndryshme nga ish kolegët është Eduard Selami, i cili garoi në 22 korrik përballë Lulzim Bashës për kreun e Partisë Demokratike. Zoti Selami jo vetëm që ka konfirmuar pjesëmarrjen, por ka kërkuar të drejtën e fjalës para delegatëve për të folur për statutin dhe problemet e brendshme në këtë forcë politike. Pjesë e kuvendit kombëtar do të jetë dhe ish funksionari i lartë i Partisë Demokratike Besnik Mustafaj, ndërsa ish deputetët Josefina Topalli, Arben Imami, Ridvan Bode, Astrid Patozi dhe Majlinda Bregu. Bojkotin e arsyetojnë duke theksuar se agjenda e këtij kuvendi nuk parashikon diskutime për statutin dhe nuk ekziston mundësi që ata të marrin fjalën përpara delegatëve. Por burime pranë Partisë Demokratike theksojnë se është statuti që i mundëson çdo pjesëmarrësi të flasë në kuvend, ndërsa i cilësojnë pretendimet si alibi për mos pjesëmarrje. Ndryshe nga kuvendet që kemi parë vitet e shkuara, formati i këtij të 29 prillit duket krejt ndryshe, i ngjashëm me protestat në bulevard. Burimet pranë grupit organizator theksuan se të parët në kuvend do të flasin qytetarët, të cilët do të sjellin historinë e tyre personale dhe pakënaqësi ndaj qeverisë. Më pas pritet të flasë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili do të paraqesë tezat e tij për Partinë Demokratike dhe platformën e tij për rikthimin në pushtet. E në fund do të jetë sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, i cili do të lexojë statutin për ta hedhur në votim para rreth 7500 delegatëve. Po të njëjtat burime saktësuan se parashikohet që kuvendi statutor të mbyll punimet brenda 4 orëve. Pas miratimit të statutit, Partia Demokratike do të nisë një proces ristrukturimi të thellë në bazë, nga seksionet e deri tek kryetarët. Pas zgjedhjeve në të gjitha degët e saj në vjesht, Partia Demokratike do të mbledh kuvendin zgjedhor për të votuar organet drejtuese të saj.